Julian Deda hyn tek ata aktor që në Shqipëri konsiderohen të suksesshëm. Ka mbi 20 vite që shfaqet çdo javë në TV si aktor humori. Së fundmi ka vendosur të hyjë në Big Brother VIP dhe aty po tregon veten. Dhe së bashku me një aktore tjetër, Egla Ceno, kanë ditë të tëra që bëjnë veç muhabet brekësh e bythësh. Por Deda e ka çuar në një nivel më tutje këtë debat intelektualesh, duke nxjerr bythën live në televizion, në një kohë që dikush mund të ketë qenë edhe duke ngrënë bukë në ato momente. E po, ju bëf mirë, kush i ndjek këta VIP-a?